çünkü bir orada kuru vet hem mas falan dalan diyor. Tani duhet mu përdor 1 gram për kilogram pesh. Nëse unë kam 80 kilogram, do 80 gram ditë mish kompenzu. Edhe me qitë luftë të zbrast. Luftë të zbrast, dhe më thonë njerë në gjes, më thonë njerë nëmi për me qëronë. Për të rritur një mas pokti një luftë gjellë, do të njerë. Për fëmi, do 2 gram për kilogram pesh dhe në moshtë të 12 vjesë. Sa ti mi ma shumë më shvillu. E njerëzit e më, lejnë një altën, po nuk din me përdojnë. Urujt vend të erë, jo të shtatë, jo i gjenësoni urujt. Mohuar 1 gram për kilogram pesh, edhe muqit dhe luftë të zbrast. Ti hanë me flije, me krelane, me këto, nuk ndikon. Ndikon diçka, po efektet shumë vogla. Këto është problemi. Edhe mos me hongër veç me amelicu gojë. Jo pëse kem na me shitë, ti vleje piti të rkuj. Po, është problemi. Ajo problemi që njërti duhet të kështu më konsumë. Se na e nëzirëm dhe qumështin e bletës. E qumështin e bletës është një produkt bujësor që regenerat gjithë shka në organizmin e një qa regenerat. Aj, është një diçka fenomen është natyre, fenomen. Qak një profesor doktor Stojmir Mladenov, bulgar, thot, aj ka doktoru ndikimi i produkte bletare që atetit një njërë. Aj thot, pas rezatimit me rezet kobolin të kanceren, nuk i lerë më zhvillu se liza tumorialet. Unë s'kom shno shkërkan për kanceres, për që e kam nalë procesin, i kam 2-3 rast. Kanë mordë, ja kanë njës mi u kuqë ftyra. Tanë edhe për i besën ma shumë, edhe psikologikisht për shtu është ataj. Normal. Unë e kam leviz për vletë, i kam lezu t'i kur 38 libra, Shqipë dhe Sërbisht, kam qenë në fakultet në Shkopë, që ku kam qenë privatën e atje, 32 orë prej tjë. Kam qenë në plëdhë dhe bulgariste, planë në pesëra, për sësë të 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 Kosovës Shqipi, Krynej, Krynej Rondës.